Matik, neve që disa vite kërkojmë nga niveli qendror që obligimet të cilat i ka marrë kur i kanë nënshkru kontratat ti edhe ti zbatoj. Mirë po ajo që disa vite Ministritë e Linjës, në këtë rast ajo e arsimit edhe shëndetësis, janë duke ja marrë parët komunave për zbatimin e kontratave kolektive. Neve po mendojmë që komunat nuk po kanë mjete financiare të mjaftueshme për zbatimin e këtyre kontratave, sepse në mënyrë të pa drejt, niveli qendror pa të vendosë edhe në atë kohë, që të nënshkruj kontrata me sindikatat, në këtë rast të arsimit dhe shëndetësis, mi po mjetet financiare të mirën komunave. Në disa raste, komunat kanë pos probleme me mjetet financiare. Komuna e Kaçanikut ka dhështë i paguj 600-700.000 euro. Tash një komun tjetër duhet të paguj 600.000 euro një këst, cili ka orë nga përmbarguset, dhe ato ekzekutohen mërënda 24 orëve. Dhe kemi kërkuar nga niveli qendror që ta bëjë një zgjidhje të përhershme. Në Komisionin e Granteve, në takimin e fundit të cilin u majtë javën e kaluar, përfaqësuesi i Asociacionit të Komunave të Kosovës e ka ngritë këtë shqetësim edhe një herë para qeverisë, mirë po asnjë rekomandim i cili ka ardhur nga kryetarët e komunave nuk është marrë parasysh nga niveli qendror, dhe pas këtij takimi të Komisionit të Granteve, disa kryetarë morën iniciativën që komunat përmes asociacionit në të ardhmen të ngrejnë një padi ndaj Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Më duhet të jemi sinqert, Ministria e Arsimit ka paraforë mjete financiare sa i përket mësimdhënësve të cilët do dalin në pension, ku aty parashihen pagat jubilare dhe tri pagat cilat i takojnë mësimdhënësve pas pensionimit, mi po nuk ka paraforë asë një cent sa i përket borxheve të kaluara, si edhe përgjegjësive tjera të cilat të bërojnë nga kontrata kolektive, si që është shujta dhe transporti për mësimdhënës. Gjitha këto mjete pastaj po i miren komunave nga niveli qendror për mes përmbaruzve, sepse mësimdhënësit po ankohen për mes përmbaruzve dhe po i marrin ato mjete financiare. Dhe këto... Komunat po vazhdojnë të paguajnë shujtat për mësimdhënësit? Po, nga mjetet e tyre. Do të thonë, këto është problemi që niveli qendror ka mjete jashtëzakonisht shumë krahasim me buxhetet komunale, duke marrë parasysh që asë 26% e buxhetit total të Republikës Kosovës nuk dohet për komuna, atë neve kemi menduar që ministrit të cilat janë nënshkruse dhe zotuse të këtyre kontratave të i marrin edhe ta marrin edhe barën financiare. Mirë po, kjo nuk është duke ndodhur. Ministria Shëndetësisë... Saktësisht komunat janë duke paguar këto kontrata? Që disa vite, para 2 vjetë, neve si asfacën, menduam që du të bëjmë një zgjidhje. Ndërsa pikërisht tani është ngritur ky shqetësim që ka vite të tëra. Kemi pas në atë kuptimin zotime nga niveli qendror se edhe këtë vit do ta bëjmë zgjidhjen, edhe këtë vit do ta bëjmë zgjidhjen, dhe po shihet se zgjidhje nuk ka. Ministria e Shëndetësisë nuk ka para po asnjë cent për zbatimin e kontratës korrektive të shëndetësisë, edhe borxhet të cilat janë akumuluar nga ndaj punëtorëve shëndetësor, dhe ata me siguri që përmes përmbarimit do t'i marrin ato mjete, dhe ato mjete do t'i marrin nga buxhetet komunale. Më duhet theksoj që këto mjete po miren në shumicën e rasteve nga investimet kapitale, dhe pastaj po psojnë qytetarët, sepse shumë projekte nuk po mund të zbatohen, dhe investimet kapitale normal që ndikojnë drejt për drejt në përmirësimin e jetës së qytetarit, po dhe në zhvillimin ekonomik lokal. Me të ta keni drejtuar ndonjë kërkesë tek dy ministrit përkatëse sa i përket pagesës të këtyre kontratave, dhe cila ka qenë përgjigja dhe se ka pasur dialog në këtë drejtim? Po neve kemi kërkuar nga niveli qendror që disa vite, dhe që disa vite na u ka thonë që këtë vit do ta zgjidhim këtë problem, mi po mërënda 3 viteve të fundit patëm 4 qeveri, kështu që çdo qeveri premton të uzëton të se do ta kryjnë të këtë obligim, mirë po në fund po delë se nuk po kryet ajo obligim, dhe gjitha mjetet financiare po miren nga niveli lokal. Do më thonë, është nështë ta momenti fundit që ta zgjidhim këtë problem, që niveli qendror të ndaj mjetë e shtes për zbatimin e kontratës kolektive, nuk jemi kundër kontratës kolektive, në asnjë rast, asë kryetarët e komunave nuk janë kundër kontratës kolektive, mirë po janë kundër marrjes së mjetëve financiare për zbatimin e kontratëve kolektive.